Policia e shtetit ka zbardhur masat e sigurisë për protestën e paralajmëruar nga opozita e cila do zhvillohet në orën 18:00. Për të garantuar rendin dhe sigurinë, janë angazhuar mbi 1500 forca policie, përfshirë ato të rendit, FNSH-n, Shqiponjat dhe njësitë speciale. Gjithashtu forcat e RENEA do të jenë gatishmëri për çdo situatë emergjente. Në përforcim të masave të sigurisë, Garda e Republikës do të mbikëqyrë institucionet kryesore dhe do të jetë angazhuar për ruajtjen e rendit gjatë protestës. Të gjithë efektivët policorë do të jenë pajisur me maska kundra gaz për të parandaluar përhapjen e gazit lutësjellës ose ndonjë lloj tjetër sulmi. Po ashtu janë vendosur 5 autobot me ujë që mund të përdoren për të shpërndarë turmat në rast të ndonjë incidenti të mundshëm. Në pjesën e sigurisë do të krijohet një kordon i fortë policie rreth godinës së kryeministrisë dhe në perimetrin përreth saj për të monitoruar zhvillimet në terren do të jenë pranishëm edhe agjent civil të policisë. Gjithashtu janë instaluar kamera me rezolucion të lartë përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit për të ndjekur nga afër çdo lëvizje të protestuesve. Mbrëmjen e djeshme, drejtori i policisë së Tiranës ka thirrur një mbledhje urgjente me shefat e komisariateve për të koordinuar masat. Kryepolici Ilir Proda ka dhënë udhëzime të qarta lidhur me rolin e çdo strukture policore duke theksuar rëndësinë e ruajtjes së rendit dhe sigurisë gjatë gjithë zhvillimit të protestës.